Doshur miq, po takohemi edhe në këtë të premte të tjetër. Me mua sonte është Ina Shaqiri. Vjen në një rrëfim pak më ndryshe se sa herave të tjera. Kështu që kam kënaqësinë dhe nderin për me pas në studio dhe në një rrëfim shumë më ndryshe. Ina, faleminderit që pranove ftesën për me ardhur në thuhet. Edhe faleminderit që i thaa po, me thënë të drejtën. Faleminderit shumë ta bëllë ty për ftesën. Kom pas shumë qejf me ardhur, ndoshta edhe më herët, po nuk kem kohë gati dhe faleminderit shumë për çdo vlerësim tani. E meritan, përbesë e meritan. Ina, unë i kum djekin të revisat e tua, i ndjeki edhe aktivitetet që ti i bënë, dhe jom shumë i lumëtër dhe krenar për gjithë shka që ti i bënë në qytetin e Ferizaj, më tonë të drejtin, jom pak lokalis, edhe pranjo i këta. Por, unë nuk e kum pa që ti ke pas një dalje me një rëfim tënde prej fëmijërisë tënde. A nisëm pak me fëmijërinë që shpon Ina vogël? Po, nisëm, po unë zakonisht dyqysh këtë intervistat janë kuon gjithmonë folin për sukses. Po, për punë. Edhe asnjëherë jo prej zeros. Normali, kom pas dhe intervista tjera, qysh prej modës, kalove në biznes, zakonisht modelet, së shqibujnë biznes të vetin, përveç që përfundojnë, ose ta me thonë, deri në një moshë qëtyne, me përnu gjithmonë për dikën tjetër. Edhe, unë ne kom da mendi që s'kom dash me përnu për dikën tjetër, edhe kuptohet që në moshë të re, është probleme bu biznes, kur nuk është familja jote, nuk rrjedh nga biznesmena, ose nga stërgjyshi që talent të një pasurin. Se kemi pasë rrugën e shtrume? Jo, sinqeresht, edhe gjithë shka prej temelit më janis, është shumë e fështirë, ama krenaria është ajo që të manë gjallë dhe që më përpara. Të rekom që shkon Ina e vogël? Qëtë të nga ambicjet e saj? Që ka manë me më prej Inës? Të ardhë rrugës, e kisha nga përmendje që gjithmonë prej moshës mindë dhe djeqarit, do me thonë këto kyqina ku jam kuon më aktive me motrat, me punë që i kena ndana për shpe, me planet, me familjarë që shkëm bo plan gjithmonë mi ndimu babës edhe nanës, me pas një jetë matë mirë. Tash, unë generata jem, nuk është që kam bo nështë një jetë matë mirë se temë, ndik është po flasë nëse ka jetu në Kosovë, edhe normal jëmë rritë me një jetë të mirë, kryesisht, nështë ajo, së kur tash që kemë qef me jetu si nga për filma, kemë jetu një jetë mirë, gjithmonë kemë qenë ofër me familjartë, me kusheret, me agjallartë, agjallartë jenë ku një ashtë Kosovës, ne kemë pas një jetë matë mirë, mas nej baba jem ka punu me një kompani private, kuptot, mas lërgimit kërë e kam bo serbet kërë kanë qenë këto, edhe normali këm pas një jetë të fështirë, se këm qenë kalablik kështo me familjar, me agjallartë, po fati jo në ne këm pas në agjallartë në Zvicër, edhe këm qenë mirë kështo financiarisht. Shumë mirë. Po, së më tregove për fëmirin, disha më të edhe që unë jëmë detajës. Po, kom qenë si tipi që ku marë pjesë na për organizimet e shkollës, kom qenë gogja aktive, edhe kom organizu valzem, kom organizu, jam ku në tip që tani se praktikoj shumë interesant, kom pas shumë qef me bo shkrime, kom shkru, po, më kam pëlqy pjesë të historisë e kështu këgja me shkru, nuk e di pse mos e praktikoj absolut hiq. Edhe nuk e kom di që nështë anë ajarë nuk kom e pas di qka temën të shkrune, po zdo me thonë që nuk do të ketë një histori e një vajzës që shka qenë e voglet, që shka mri rrugë të sajnë atilat kanë qenë ma shkurt, edhe kanë qenë ato revistat e shkollës që kënda është mi marë njerë njafë, mi pagu ka 50 cent, kështë e majnë men, edhe jëmë kënë tip gjithmonë aktive, do me thonë në shkollë, gjithmonë kom qenë e angazhune me aktivitetet e shkollës, me balzimet, me gjithë shka që ka kënë aktivitetet, jëmë kënë e para aty. Edhe që ka më kujtot prej fëmiris, është që kom dimu në anës i mjeldullat, që tani, sinqerisht, edhe një foto që ma keni kërku ju, e kom pa rasisht një gjeta, se më ka thonë... Kjo fotografi? Kjo fotografi është, s'maj men këto kurgjove, që di që kom pas 2 vjetë, edhe i kisha ato shkrimet e mija, ato emrapa, emrat e motrave të mija, edhe jam kështu mes luleve këto. Nana jem ka bojë gjithmonë shumë bashkë, shumë lule, dhe më thëtë që janë kujdesë motrat i mija për mu, me mbo foto e kështu. E tash kur ishë, dhe që shumë e gjej vetën atë, edhe unë maj menë dheri në moshën 11 vjeqare, do me thonë kaqë që të farë organizimet e shkollës, shpis, pëthojmë që këm pas një jetë mirë, nuk kem hekë që ka kanë hekë njerës e tjerë, ose shë që një që ka kom një, nërmaj gjithmonë falenderimi është i babës, i nanës, që janë kujdes shumë mirë për neve, i
agjëllarëve të mi që i kam në Zvicër, edhe është i raport një të në temë që kisha pas shumë qepë mi ju falenderu publikisht, edhe njëri pa familje nuk mundet me mri ose me haru që shirit, na nuk e kem zanat. Unë e di që e shumë mirë njose, edhe po e thua edhe sot. Po që ato edhe po duhet mi falenderu. Edhe sot po e thua edhe pse nështë në media nuk është që fletë për këtë pjesë nështë me detaje. Por të fëmiria po duhet njerë më këthy, ju e dini si që ka lëvoj sot unë në media, në gjdo platformë digitale. Të regom si fëmi, a i ndi në herë e nga smu me, a ka pasë bulizëm pa marësirë qësoj shablonit? Me tonë drejtë në kështu pirejtit prej shëqnis, jam konë shumë mirë. Po me planet e mija, jam konë gjithë mund ma e madhe. Edhe tash, nuk kom qëka me cikë, diqka prej fëminis, nuk kom kujtojt në isen të tjilë, po përvesh që jam kona se tipi që kom pas shumë qef, më vesh bukur, më dok bukur, jam kona ato nga cmime dhe... A shë dhe një farë loj para gjykimi për ty? Po, spodilja, spodilja shme qujtë këto... Së mund të jetë një para gjykim që nështë ta ti dok është ma bukur, sa tjetër një kini, ose ndoshta e kini... A dhe që kam kapengu, kapengu në atë pjesë, ku gjithë mund në fotografi të shkollës, kom qenë gjithë mund mra pa reshtit të parë. A po kuptën, nështëta ka qenë kë pjesa e gjatsis, pjesa e... Nuk kom qenë tip që kom tashtë me ranë sy, rasisht dhe me thonë gjanat e mija, ose onë vetë kom ranë sy, si kur sët, për shumë me punën, ose me... Jënë të gjanat që ti jebë zotë dhe nuk mëjnë me ti marë njerës, dhe nuk mëjnë me ti më bukë që s'pëshën, shkort, atë e kështu me ti një runa ato mënyrat e veta. Nuk kom diqka të keqe prej fëminisë, në fakt me kujtu një gjatë tjilë, përveç që e di që kom pas ti për shumë dëshira dhe me atë qefin së kom prit më rritë, ma e madhe, edhe të bëj një jetë matë mirë për familjarët i mi. Okej, po flasim tash edhe pak për pjesën e suksesit e andrave të tua. Qysh njësi gjithë shka, që sot që e kje dhe që shie në një publik me plot drita? Me tonë drejten... Që menoj që nuk është kanë qatë qëllete dhe pjeshtë ti më kanë kjo që e sot? Jo, kërë e oni kom pas 15 vjetë, ka që i puna me parë. Edhe e maj men, do me thonë shifat e mi që kësha kaluën për ato marketat e vogët, lagjës me punu, sështë që aty jëm trajtu mirë. Se ata kolekte mi kanë qenë kretë matë mëdhaj në moshë. Edhe mas luftës kur nëjë në këty prej Australisë, do me thonë, këto është dhe një detaj tjetër që s'kësha pasë qepë më mikë, nëjë në këtë në Australi gjatë luftës. Edhe tash në Australi në pasë një 10 vjetë, e gjysë, dëmdhej, dëmë thonë. Edhe prindë e mi kam putë pa mundur në më në këty në Kosovë, se nuk kanë dashtë na me konë në Australi, edhe gjithë mund janë konë ato arsitime se janë tutë jesëm atje nuk thejmë Kosovë, Kosovë është larë, në besim pa familje, dëmë thonë se kretë kushiret, a gjallar, gjyshën, gjithë shka dajti, ze kretë këshëm na në Kosovë, përveç na që këshëm shku në Australi. Mande që e di për një falinderem kështu sa t'jëm gjallë, e di që baba konsultu me djali në agjës vetë, edhe i ka thonë, agjës man, i ka thonë pa tjetër të shumë këtu në Kosovë, se i ki fëmi si drita, do me thonë, nëse rendë në Australi, do me thonë e hupë familjen. Edhe kërë e komni këtë rast, do me thonë te për shumë, nuk ka shumë mujë që e komni në familjen të emë, që shka qenë kjo periude Australisë më këtu në Kosovë, edhe ja kom ditë shumë për faliminderit, edhe normal edhe babës të emë edhe oqës të sman, edhe është diqka që dvinë ka njerë do oferta në jetë, po zdo me thonë që do shmi shruzu krejtë. Mande, kur jena bu mas luftës, tani i bona 15 vjetë edhe na jem 5 fëmi në familje edhe se cili punoj këtë shpia për me pru parë, për me janisë gjithë shka jetës prej zeros, nërmalisht te për shumë e fështirë. Edhe të njëjtë në kohë në kisha edhe oferta për me bu reklama, do me thonë njëse pak moda mu gjallë nuk, kur unë i bona 15 vjetë, edhe nuk unë isha te për mirë se të isha familjarët e mi ka nevoj diçka tjetër, qka janë këto oferta, do me thonë nuk unë isha kështu e plëcune. Po të njëjtë në kohë edhe punojshë, kom punu me një market për rrët parë. Ashtë interesantën me theksu këtë detaj që ju këni punu një market? Me tonë drejten, unë pëthom, e thom me shumë dëshire, e thom me shumë krenarisë, është diçka që mu më kam su shumë e pjesa marketit. Në faktu më kam su se unë punëtorët e mi tani nuk i trajtojt shumë ka trajtuaj mu. A do me thonë, kur jam sil ashto ka marketi me punu, e shë që kom pengu te për shumë, onë edhe punëtorët e tjera, po të pak të në onë mene që kom pengu te për shumë. Mas ne jam një shfrydzune se më ka majtë në punë vetëm 2 mujë, e onë kom pas nevojnë punu ma gjatë.
Edhe përveç asaj, për shkakun që kam karti për rënësh, se nuk më ka dhënë rrugën, po mbrenda rrugës tem ku pas mor harç për shtëpi. Po okay, mjaftoj kë për mua, sepse ai është qëllimi jam, domethënë, këtu është lumturia jam. Këtu e këtu e kam gjetë veten, më marr harç do më çu shtëpi, çka kam, ku pas dëshira tjera, edhe ka qenë mjaftueshëm ajo për mua, po ju më maj 2 muaj dhe më largu, domethënë pa kontratë, pa kurrë. Gëmullive në këtë pjesë, unë nëzitën në këtë moment. Po e emocionona me full për atë pjesë, tani atë qysh unë këthen... Mbrapa, jo, në këmë këthin mbrapa të në këtë intervjit, në të ndrejten. Po, kështu që, të regon një për këtë pjesë, sot, a i takon ata njerë që janë si jo shumë okej me ty, në pikërin të market? Me të ndrejten. Se që ata e shojnë suksesin tanë? Kur i takoj ata, nuk të tëmë që së më kanë kërku falje. Okay. Që si kam pa punimet e mija, që nuk e kam pa asilet e mija gjatë punës, më kanë kërku falje se kam pa të fëmijët e vetë diçka që nuk ishin dashur me pa. Edhe thjeshtë më ka thonë, ish shpibja një shefi po. Jem tani kur kom qenë fëmijë, më ka thonë që gjithë shka kisha jep, që ka jem më mositin. Edhe unë menoj që edhe dikon kur e pëlqen si njerë, kur ki një simpati për të, do të me shprej ndrysh. Jo në asim njëra me ti njëru. Po, besoj që ata tash mua veqe shojnë suksesin tonë, besoj që i kanë ropi shmanit. Po, i kanë ropi shmanit, se veqe edhe më kanë thonë, po nuk po, është ma... Edhe falja është shumë okej. Okay, po, unë kërë kom kry orarin e punës, do me thonë njim dhejtë natës, që të mund ka ardi kush i fajmin që se më ka marë, se kom qenë, sincerisht një 15 veqare, së do nuk e di... Nuk do këtë ajë se 15 vjeqare, do këtë si 26, do këtë si 30, pa do është me ofendu kërka në absolut, edhe do me thonë këm kajtë rrugës, ajë në të më thotë mu së dushëm falë, nuk të këmë vjërsu, nuk mund është i dikën me vjërsu, asë me adhonë vullën për jetë, qëfar i në kemë kënë ti, kur të bëjsh 20 vjetë, për shumë, ose dikën ti tërku i dionë. Kërkim falja nuk është gjithmonë e mirë së ardhën. Sidomos tani kur e sheh që kam rri, edhe ty të vjen keq. Jo, unë nëse e shoh një punëtore tem që kam rri, ajo komon pas më gjithmonë për kraje. Do komon pas vetëm kur të mrin, vetëm kur del na për media, vetëm kur bën biznes të vetën, se mund të dikujt na mos më vëzë. Unë se kum di çka më vëzë për shkak. A të vjen keq tash për ata njerëz? Unë mendoj çaj çaj tin çaj ban. Sinqerisht. Vjen keq se po thëm e di që kom mërzit për shumë babën të emë vlo, kur ka arë më marë, se kom kajt jam tip shumë emocional, kështu edhe nuk muj me kalimës për përgjohë faleminderit Ina, aplasim pak edhe për biznesin ton Ina e ven që tashmë është këthy edhe është bën një brand, muj me thonë edhe jam i lumtur për këtë pjesë. Këto tani e kam kënaqësinë më të madhe, edhe jam falënderues se nuk e di të njëjtën çdo hap që bëj, se nuk e kam ditë çka më shpërblyj kështu. Normal, vi për një familje që janë falënderues edhe ata për gjithçka. Edhe që më thonë, më kanë mësu edhe më kanë eduku qaqë mirë, sa që e di që nëse ishe mundu diqka halal, pa i hikur kujna në hak, se gjatë sezonës ko gjë komponëtorë në staff, me mendje tem edhe me djeni tem, dhe me thonë, kur kujna nuk kujna në hak. Ta është qka mundet me ndohë me isten, ka njerë dikush edhe i lybë, besëm. Se tani kur bo shef, dhe me thonë, e je ma të sy një kritik, je ma të sy një vjërës. Ama... Ma shpëlleron të inë më kojnë. Po, onë jam, a di pëse jam. Më një që si unë si ti kemi arë prej një backgroundit që kemi, unë shpashare po thome dhe me vetën, dhe më thonë, kanë arë shumë njerë njëtë dhe i këmë përcil shumë njerës, po normalisht që unë këmë su shumë për tyne. Ja, mësimi nuk do të më upë absolut. Ama, unë jam shumë të rironte me... me stafin, me potot, jam pa tjetër, se gjithmonë e kom parasysh e shefin tem për shumë. Se këto e kom si shembo, se pa dosht me cek absolut, po për shumë kërë unë kom një që vojza vetë është ka bu martes me një zezak, për shumë, adën, mu më ka arti për shumë rënë, sa e kun shumë asë shefi strekt, mi thonë, mirë dita edhe e mësëm ta këtë hyqë. E po, nuk duhet me para që duhet dhe me gjuku, se jetës nuk i djetë. Absolut, kur njëtë, unë tabe që mora asë shumë, se nuk ka që kur kosh absolut asë një prend të ndodhë një gjohet tjilë, së është e rënë, pa më barësir sa avancoë të rinia, sa po nuk është që për pjesën e biznesit, për pjesën e biznesit, tash edhe ma erë, tuk e kom di që kom më shpërbëj kështë. Unë përthojmë janë këto që
kom punu 24 orë, kur nuk kom refuzu diqka, kur s'kom, si jom bu me ndje madhe, momentin kur i kom marrë, për shumë 5 dos, ma mi thonë, falë se ty s'mojës e diqka, kom pas shumë raste, kur më kanë thonë që, ja ki marrë kompania jote, ndarësëm jaoni, nuk e bëjheq. Do me thonë, e kam bu të pa mundërën, po, t'jem dosëm, edhe pse kanë qenë dos ma tipër me vënesh, si marrë sot për nesër. Ama tani në qatë familje, përshonë i këmë bu 5 dosma, jëmë familiarizu me ata. Edhe menoj që me ndjemasia, si e senet këshia kështo. E onë nuk jëmë bre aty nëvë që kur i mri pikati mija, nuk i një më njerës, kur bëj pare, nuk i një më njerës, këtë është e vërtet, absolut. Para gjukimet, jëmë pri njerësve, se ata që s'mujnë në botë që ka ki botë, të kur ta man aty në si bjenë. Po në e kom një të mirë që nuk mirëna me ata, seriosisht jo. Nuk mirëna, nuk nalëna me minua asë qenë të thonë, asë qenë të bu. Po thonë ma petë nuk mu hinë ha kërkojna, mirëna veç me gjanat e minja, me familjen tem, me punën tem. Mas të isë kom idejnë kushtë apo që avot. A ke arritë synimet me ina e vend, apo ki synime edhe më të mëdhaja? Synimet më të mëdhaja jam bu në 4 vjetë e fundit, kër e ka njësë me pas oferta me shqitina e vetin si brand. Të njëjtën kohë kisha një knaci te për shumë të madhe, se thësha nuk është normale që ka dita me kriju kështë, me rritë kështë ka shtë madhe dhe ka shtë bukur për njerës. Sidomës për ata njerës që ishin shumë a mirë financiarisht se onë, do me thonë për biznismena një mush qëtyne, se me thonë gjënërat me babën tem, edhe kur dëshin ata me blejina e vetin, nuk të rej, edhe kajshë, kuptohet se kjerën e kam edhe zyre dhe gjithë shka, edhe kajshë edhe më vike ti për mire, dhe të isha jo, si janë normal, nuk shqitët, nuk ka shans, nuk bot ke punë kur, sincerisht nuk bot, se e kumbo vetë, e ke bo me shpirt, e kumbo me ndjes, e kumbo pa i kërgjina në hak, thashe dhe ma erët, edhe nuk e di nëse dikush bënë diqka të vetën edhe mundet me falë. Se me shqit me falë i vjenjejtë, dhe me thonë nuk është ma e jotja, edhe diqka që ti e ki kriju vetë nuk mundesh me e për asë për 200, asë për 300, asë për kërgjohë. Se ofertat e të ndryshme kur vishin nga biznismenat, dhe me thonë në takime me asistetit e veta me gjanat, edhe kanë mëndu që atë shumë që ata e kanë cek ose që e këshin bo plan me më thonë muina për qka që para, më të shqitina e ventën, nuk e besonë më do këtë që ma mërë shpirtin. Se, po thonë, po është e jemja dhe këmë rritë me kujdejë se kështu si fmi, sinqeresht. E këmë rritë si fmi. Kur thëmë si fmi, thëmë në atë aspektin që mësë më kërritë kur me klienta. Do me thonë, deri në emisione kur shkoj, më nona të jemë sa ma serioze, qoftë komplete ose fustan ose kujdion, gjithmon që edhe ata që ka kam punu me mu, do me thunë se i di që e shojnë këtë emision të anë ose shojnë emisionit tjera, është e pa mundër, pa më qunu WhatsApp foto, pa më falinderu prap, a na kina punu para 5 vjetë, për shumë. është dhe qka që jënë kretë mënyra që ti mund të shmi gjithë për më konë falinderuse dhe me di që është e jotja dhe nuk është gjithë shka parja. Shumë mirë, nuk e dinë se guzoj me të pytë për këtë pjesë, sepse gjithë këj sukses, emër, famë, gjitha, menoj që ka një qelës, besimit e Zotit. E di që kur nuk e ke folë këtë pjesë, në asë një emision, edhe në privat jë mundu me majtë, hermetikisht shpesh herë të mbyllën. Të regom lidhje me Zotin, sepse unë e di. Labë, une, kur këmë gjithë dhe ditë e ma shumë, kur e këmë njësë me marë punë, edhe seriosisht nuk s'këmë qenë mirë financiarisht, se biznes në këmë bu me 1.000 euro, edhe tash kur tim e bënë me 1.000 euro dhe vlerësosh ka që shumë për njerëzve, normal që hirë pasirë jënë tutë, po me vetë janë qefë, po devjojnë në senë, se parët sa janë të mira jënë edhe të këshia, më plëtë mjëra tjera. Gjithë mund jam tutë, kur këmë pasë oferta prej njerëzve ma të vdaj se vetja, kur thë ma të vdaj se vetja janë gjithë mund janë parët. Se për musë nuk jenë gjithë shka, jenë normal. Dëvim parët më shnosh, dëvim me krypun, ama nuk është asë që të bujë njeri, asë që të këthi një jetë normale. Edhe gjithë dhe ditë e marë shumë, edhe të me thonë para 5 vjetë i ka kur unë jakëm njësë me praktiku namazin, edhe dëshysh më do këtë që jo në është ta 5 herë, po në qaqë mirë jam, do të me këthy dhe të herë më falën është pak. Këmë rri qëllimet i mija që ka në këmë dasht njëtë, prej asaj që më kishë pru baba jam prej Australisë në Kosovë, onë këmë tentu vazhdimesh për shumë këmë pas oferta me dalë në Amerikë, me shku në Australi për felë, do me thonë, këmë dasht prap me shku prej një shtetit në fund botës, këmë kishë pru baba jam në Kosovë.
Edhe kur mora vesh prej planit që ata e kishin bue me djalin e agjës vet, u prika shumë, edhe thashë që o zot, se ja kum përmend asnjëherë, mi thonë, pse më ke prunë Kosovë? Njëri do të më gjetë veten çatë kusht. Edhe më shumë që peshon venin ton, s'kisha peshu as në Amerikë, as në Australi, as kërkon. Edhe mendoj që kjo është pjesa kryesore që jam ku mirë gjithë me shëndet, jam rrit me një familje shumë të shënosh, jam rrit me një familje tu dit kush është baba, kush është nana. Pse mos me praktiku? Më vënë edhe përshtypje edhe pjesa ku ti edhe nxjerrni, do më thonë, ju e një prej aty një personazhe publike që ju e nxjerrni edhe në Instagram dhe në Facebook, aty këto, po prapë të e pas një dosje me rujt. Gjithë. Po, shesheren në bëmë përshtypje që ti edhe e postan Kuranin, edhe postan edhe disa detaje që na jemi detajista. Dab, i postoj, më falni. Po në realitet, në publik, në media nuk o që ke folë, ka kur? Jo, nuk kom qef me... Me thonë njerës që, okej, së është e bunamin, është e vërtit që jam të e bunamin, se... Po, është e jona të ke funde, e kuptej. Normal, po është diçka që mu vjen prej shpirtit, edhe ma mirë bëj namaz, ma mirë bëj dua, edhe ma mirë bëj sejgjde, edhe falderona lot, ju pesherë, po më pëthom ka cilëna, sinqerisht, se njerësve. Njerës të janë, njerës din më të prejkë ma shumë se që na e dina, se që na menojna. Kom pas raste në... mas pandemis në pak prej stafit ju, po veç për një personit që ishte në stafin ton, që mund ka prej kjerë zakonisht shumë, nëse si shko në amazi, unë nuk e di që kësha kaluat pjesë. Aja është detaj të linë me ke folën më në sardi? Po, e kom folën me ty privat. Po, në media... Ka fyrë me thonë të drejtë në qaj e rast. A di që është kur dikush dërë me ti marë sen që ti ke bo, ose më të bu dame ti për të ndaja, që s'kish mujtë mi kalu në është ta dikush që ka biznes që 30 djetë e ma shumë, është ti për shumë e ranë, po qka është e jotja dhe pikë. Qështë kështë me rëmullaksu krej që t'ka që t'ka ndohë t'ju me personin në që asë, sepse menoj që t'ka thy shumë, edhe t'ashtë duke gjithë unë personalisht që ti e ke rritë të person edhe në biznes, që kështë me thamë për këtë pjesë? Unë jam njëri besushëm, në besoj shëshnis, i besoj njerëzve që më bimë bëk për shpis, i besoj njerëzve kur më prezenton me babën, me nanën, se që asë tipi jëm vetë. Kur unë prezentoj ty me të mitë, unë e di që të dush me ditë në fakt që unë kom një respekt ma dëshanë për ty, për deri sa për të shtinë në shpinë tamë. Në rejtë familja. Edhe të njëtë në sene këmë bodhë një në kënë të familja e personit në fjallë, cila kishë punu të onë, edhe i kom besu shumë. Të me thunë, besimi të tëpërt, që atë për tokë, edhe të ndonë 100 sopa. Që që ditë është me vetën, që që shka mundësi, po gjithë mund këto janë prej njerëzve që ti i banë mas vete vazhdimisht, dhe me thunë prej njeri që ti e danë si motër, e shesë si motër, e merë mas vete si motër, dhe me thunë, aj që të një mirë, ti banë këto, aj që së një ju. Po besoj që ti me ndërgjegje ti e shumë e pasër në këtë pjesë, sepse është shumë e rëndë se shumë më mirë me na dëmtu të tjere, se sa mi dëmtu na të tjere. Unë vishë në senë kom gabu që nuk i kom besu, nuk i kom ngu në fakt familjarët i minë njerë. Unë e kom një raport shumë të mirë me nanën me krejtë. Edhe nana jemë kërë e shetë dikan, sinqeresht një punëtorë, ose një shoqë, ose një diqka, e ka intuitën shumë të mirë. Ma ndej për shumë të kësha ngu vlonë të emë që më më thonë inë që ke personë në kështë për ty, po gjithë mund këta më kanë thonë okej, leje. E ka bojnë e rëbëjnë të vetë, leti shesë senët vetë, po do me thonë mu dashtë mu mas shumë vjetë mi pa gjanat vetë. Nuk është vonë është herët, se ma mirë vonë se kur, po esenca është që unë të këmë thonë, edhe atëherë po thëmë prapë, jam me lumëtër që unë jam viktima e si jam personi keqë. Pa tjetër. Se nuk isha mujtë, nuk e kësha pa jetë ndrysh, edhe do me thonë jam pajtu me ato qka kishë ndodhë, edhe jam këthy... Ashtë ka në shkru me besaj, këllë kjo pjesë? Unë mëre që ka në shkru se mund ka bo shumë atë fort, ina e vetër ka bo matë madhe, ka njëherë e ki dika në kompani që të hanë, adesë kur kryu me që i prish atë drunin për rete që e ka. Edhe mënoj që oku në e shkru në pak se nuk mundështë mi besu të kojnë se kja zgjak as fesë ashtu ka që shumë mi besu 100%, unë i kom besu. Po thëmë për deri sa bjen buk për shpis, unë e qëtitim në rejtën familjarë. Se jam qasi tipi vetë dhe jam rrit me një edukat të tilë edhe shëqër që jam qështë që jam. Mund po më vjen mirë që, po më njoj, po më vjen mirë që ti e ka që esin qertë edhe në këtë pjesë, po nuk është që po më vjen mirë që e ka ndodhë. Po gjithmonë edhe onë për vetën të... Së kisha për mundjetën të temë, kur gjo?
Mendoj që u kondosh me papa, ka dal me thonë, ka dalin stop se, ka thonë vlas, i këmë thonë, okej, nuk është ashtu që shti po menon, më kanë thonë njerës të tjerë, më kanë thonë bashkëpuntor të që na punojnë bashkë, më kanë thonë inë, do me thonë, këshim pa plët detaj, plët sene. Më pëlqen, lapë sinqerisht, më pëlqen me pa vetë me sy. Po, është shumë rrësë është me kjo, po, me pa vetë. Po, dhe sa e kom pa me sy të mi edhe, ka zëtë për krejtë. Ina, unë e di që është shumë e fështirë me folë për këtë pjesë, ato që po du me të pyjtë tash, edhe unë përbe se kam shumë të fështirë për me folë, para pak di që është unë veqe humba gjyshen, edhe normalisht që kjo pjesë më ka rëzu, më ka thyë, edhe unë shpesh herë, po me ne, gjithmon po lutëna për to, edhe po bëjtë duatë më dhaja, unë gjithmon po ta mishala me ka po halal dhe hakon se për një me më ka rritë. Para një kohë edhe tje ki humë babin, më falj pak për të mëgjesi, edhe pse nështë nuk është shumë okej për me të pyjnë në detaje, po e di që i e thy shumë. Mas pari më gushtime ty dhe familjes. Për pjesën e prindet, nuk e di, nuk është diçka që këmujt me folë, nështë anë ajarë ma herët. Po. Zdi, është pjesa kur të eshe jetën me një sy tjetër, momentin kur e, më falni, momentin kur e hupë babën nëse dikën tjetër, unë e thashë dhe ma herët kur hupë dikën të familjes, pa e pos gjak, okej, ja dhe më në është mja dalë që është më pajtu me jetën edhe ki punët tua dhe vazhdojnë, për ndrësh kjo pjesa e humbjes të prindit, më kam rëzit shumë, nështë a i ka një dy mu që sëm që komponu, asë në komponu dhe s'ku mujtë me marë vetën, është diçka që mështë të shkani në eventi, seriosisht nuk e di që shë kësha gjithë vetën, nështë a momenti i shkon që gjithmonë thash edhe gjatë të panës, gjatë ceremonisë, kom thonë që s'ka me punu ma, vazhdova më, në fakt, kërë kom pa njerës të hangër bëk, kom thonë aja normal, mu më ka pëtik baba këta pa ajnë bëk. Është diçka që pepashe jetën me një sy tjetër, peprekshe realitetin, për dere sa të ndodhë humbja prindit, për ndrësh i shala ata që i kanë gjatë një jetë, momenti që pehopshe dikën familjes, për ndrësh e ke jeta 100%. Jëmë falenderu se që kom që ka me kujtu, kom përkën më krenu, kom përkën me kajtë, ama dhe që mungën shumë së ti. Êshtë detaj shumë i rëndësishëm që për një me kur asë njës kisha dasht me folë ason, po edhe mu gjyshja po mungën shumë, po mungën shumë, sa që për një me për e kujtoj për gjithë gjithë, se është kënë gjithje shumë ngusht. Besoj që vdekja e babit, po edhe vdekja gjyshës, në kam su diqka. Në kam su që mi dash edhe mi qmu edhe mi respektu ata që i kemi afer. Në fakt, edhe onë po du me ndoha një detaj ku kanë arë njerëzit për me ngushtu, për besi, kom po që unë e duna me shku gjithë qyshë në për e rase kër dezikur se ishë një ishtë një ndire veçant, momenti që vinë, na kemë pasë shumë, e kemë edhe rritin shumë gjonë, edhe normalë kemë pasë ti për shumë musafer, unë jëmë njëftu me shumë familjarë aty, se sështë i kisha shku kërkon absolut, kemë kohën ma erët, vesh nëse më ka vyjë venë, do me thonë më kam pa tjetër. Ljabën e kemë pasë ma të thëmë, kemë pasë ma të fështirë të rivjet e fundit, se do me thonë për dy vjetë të gjysë, këmë bumë djallin e agjës 34 vjeqarë, këmë bumë tezën 3 javë para babës dhe babën fundë. Të me thonë është te për shumë e madhe humbja, ama jetë a vazhdanë. E sa i përket kësoj pjesës tjetër, sa kemë pasë familjarë, sa pepashe gjana që shë rjedhen gjatë ditëve të panës, po thëmë jam jëftu me shumë familjarë dë babës, nanës, që së më kishë rami pas një herë, edhe i kom thonë anës tem, tani kom shku ku do të qovë që të ka nevoj. Edhe më thonë anë em shumë mirë, ta se kërkun nuk shakun ma irët. Nëse ka ndodhë diqka, do me thonë, kom shku mënyra tjera, jo kur fizikisht, se nuk kom mujtë me ndo mërzin qovë tas 5 minuta. Ishtë diqka shumë rëndësi, ajo pjesë, po tani edhe kërë ngushtëla edhe dika në Facebook, besom që e ndjej, më stëm 100%, se është diqka që, ama e janin dhimëtën edhe kërë shkruj tani, veç fjallën ngushtëlim, për mu është e njëti moment është, se di, ma herët ishkon tjetër punë, edhe tani, këmë thonë edhe nanës edhe motrave, ta shumë gjenjë më shku të kujnë edhe vetë,
se dhe me thonë kur të provosh, e shë jetën më ndrësh, e kapë më ndrësh, ma heret jo nuk në shku kërkon. Qa kujton prej babin këtë ras? Qa diçka që te kujton, po dhe ma ndej një këshile ju të që ty kamet... E kujtoj... Kamet vazhdu ton jetës. Me naj që kun njëri maj mirë, që unë kom mujtë me njoftu edhe me jetu me ta, edhe jam shumë i lumë tërë që s'kom shku në Amerikë, kom jetu me babën me nanën, se familjarë të tjerë këtë njashtë Kosovës, ka bosh shumë për neve, ka qenë një, se di me qka i kisha matë, s'kisha pas me qka me matë njërin e mirë, adet si arin që e matin, nuk e di me qka i kisha mujtë me matë babën tem, sinqeresht jo para medjave, as jo para tejas, para se dhe një njerit, nuk kisha mundu me thonë që baba em ka qenë tepër prenti mirë, nëse si shkone vërtetë. Se kom një adin shumë raste edhe i di shumë raste që nuk kanë bo kur gjë pambarësisht, edhe nëse u largu nga jeta, nuk kanë mujtë në shtas mërzime majtë për të se ja kanë pas ato rrethanat e veta, ka bo shumë për neve, ka qenë shumë i njës, nuk ka qenë interes gji, i ka do shumë njës, edhe ka qenë njëtë si kur para luftës, kur kena pas pak ma pak, si kur tani mas luftës, kur kanë bo vlasë dhe mi njëtë, shumë të mirë, sa që mësë me punua zë baba, së nana, po të kujdesin vetëm për shëndetin e vetë, edhe do me thoni nga kohën të lunë tërveq ata më kunë mirë me shëndetë, kur gjë tjetër, s'kina dashtë. I njëti baba kunë para luftës, i njëti kunë mas luftës, nuk i di, i shala ju e bëzote prend të mirë, si dëmës vajzave se ju vynë. Ju vynë me pasin qasë i babet fort, me nëjë që kom shumë t'i pare tina, se ka falë shumë, ka dashtë shumë, nuk u kona këmarë, s'kur gjo absolut, sti, për mu ka qenë shumë i mirë, pazave su shumë, sti. Po sërë kur këthej është të shpia, e kujtanë të ankohet, pësaj edhe, se kur largohet dikush prej jetës një familjarë i joni? Ja, më nuk e kom mëtu mas një mujë gjysë, kur ka vdek baba, kom mëllëtu për Francë, kom mëllu që më largu pak për vendë më së bëmë mirë. Aja ishtë një rëndë që përra ishtë të vetën, absolut. Momentin kër kom vip në aeroplan, kom pas shumë djenjat këshia, thash po më nalët fryma, se më do këtë që pjak dhe ishtë pinën, pela keqë. Oke, ishkova në Francë, kom nejtë 4 dete mu, trajëm këthy prapë, është mërzia ti për shumë e madhe, po më thuj që ki me kalu kër ta pranojsh që ka vdekë edhe sështë. Bëj shumë doa për babën, menaj që në pjeste e namazit, si kur takona me ta edhe lutna te për shumë për ta, kalon shumë zbrasti në shpen, në familje, në bërë, lëgje, dhe me thonë, mu më nga në te për shumë se gjitha mëngjes në kemë pi kafën e mëngjesit bashkë. Po e kam pa një për edhe në posit të tua? Sa që besëm kërë kemë qunë në spital, se s'ka qeni së mu të... Mirë ka qenë shumë e shëndet, kërë e këmë qunë në spitalin, më kanë thonë atë doktor Reshat, ina peqet Facebook edhe ti kanë marë babës mësysh. Se do me thonë i këna që për me marë një infuzion, nuk është që ka pas diqka, këmë përjetu ti për shumë keqë edhe së është diqka që po më mësu halja. Shëqyrë zotit e kom nanën, po tani e kom nanën vetë të shpia edhe, ata dy kom lënë bashkë në shpia, jëmë kuën marë rahat me punën, tash po punon atë pak të ndrejkën më shku pa tjetër, po sinqeresht tani e kuptoj jetë ndrysh. Nuk e ka atë lezetin e vetë, atë shijin e vetë jetë. Do me thonë, për gjithë intervjist që jëmë bogatë dhe gjithë mund më ka thonë, e i kështë që po folë. Do me thonë, u koni këshillë e këtina shumë i mirë, edhe në fillimet i mija për biznes o botë ti për shumë arak, pse unë po bëjmë biznes Kosovë, se më ka thonë, ma mirë punën në fakultet, se po tutë në pësë kime pas pak fështirë puna që si ki vlazin Kosovë. Dhe me thonë, këtë këshilat e këtina kanë qenë kështë dhe ta kalon në ndërgjegje, ta kalon vetë me vendosë që ka të qufë që dënë te. Ka qenë një burë në sti. Po thëmi shala në për shpia ka burat mira, ka se të vynë me pas një babë që të frimzan, një babë që së është materialistë. Dhe me thonë, kur unë i këmë thonë për biznes, më ka thonë, hej, ka dalë, se të me i biznes hena, mos më të shme dalë kërdush. I këmë thonë, qysh kërdush? I të thonë, nëse së mecë, e lo. Më ka thonë, jo, një inë që e një unë, ama është rrugë ti për e gjatë edhe ramë për ty. Dhe me thonë, familjarët e mi janë rritë me atjeshtësin, dhe me thonë, nuk është që janë marë me biznes ma herët, janë marë me emisioni, janë marë me fëtyra publike, dhe me thonë, jam konë unë ajo që gjithë unë kom qenë një shpia me risi, edhe një dhe të shaj shala ma kam bua Allah, se edhin, të në kohën të shku të thonë, më thërë në Amerikë, më thërë në Australinë, më thërë në Shkobë, më thërë në Zvicër, bënë në kështu, më ndi
fillova me dalë dhe me dasma në Gjermani, me punua dhe në Zvicër, edhe po shiko gjë shumë më mërzit se kish menu që do me thonë, jam shumë mirë në këto, më tha, je shumë mirë në Kosovë, pëse dush me shku dhe në Gjermani me punu. Gjdo të temi jam i ka qeni mërzit shumë për ta. Po timë të imi jam ku nga 3-4 dit, kur jam këtu, do me thonë, prapë kem vazhdo me kafe, me muabetet e tina, po, këmë nga shumë. Po, në anën tjetër më vjen shumë mirë që i dhuru lulat edhe kemi dhënë besoj një mesazh për kretat që na kanë, po na kanë gjej. Kështu unë jam shumë falendërues dhe mirë njerëz, e shpresoj që kemi pas edhe aktivitete të tjera bashkë. Inshallah kanë ku të tjera pozitive, edhe në të shpërndajnë dashni sa më shumë se s'kina me marrë kur gjumë i vetë. Me të ndrejtë kur ta shpallosa edhe këta që i themi njerë po edhe u kërni sa fidan, sa ljuqe fidan. Ja, po kështu jam, jam shumë në hapër në. Nuk i kishe problem. Si do mos me ty, edhe në kam shumë respekt për ty, edhe isha Allah ty të prinë e marrë, edhe i mirinë qëllimet e tua. Në këtë jetë do të më marrë njerë vetë me vetën. Edhe të më qitë pikat e tua, qëllimet, sunimet, qka ti i ki, normal rrethi, familja janë gjithmonë ato që kanë më ti përkra, se s'kanë më ti përkra, po pak o rëndësi, se do shtë ti me bo me vjetë për mi bindë ata që ti të bo diqka. Ina, na veç jemi ka fundje dhe onë qatë shpejt shkoj sa që nuk po mbesohet. Po, para, a ko diqka, a ki diqka për me thonë, që se ke thonë kur? Qa ka diqka për me thonë? A ko diqka, e di që ka e di. Ka shumë detaje. Ka shumë detaje, për gjithmonë brenda i në eventit, për me rritë sa ma shumë brendin, që pëquin brand, për gnaqët shpirti, kër e quin atë njërë. Shtatorin e kaluin, jëmë kënë të bogati për takim një mision për eventet. Do më thonë, të ka qenë plani jam. Në një televizion? Nuk isha mëndu... Okej, dikon. I përshëndet. Nuk e kisha nda mendjen stilis, se kisha shumë oferta prej medjave këtë në Prishtinë. Po, kom pas shumë fatin që në vitin e fundit bashkëpunoj me familje Sulejmani, që orë jëmë konë në shkollë, në fakt, me Albanin, Albanin edhe Artën, edhe kemë bo forcat bashkë, edhe më kanë thonë, jo, Ina, nuk përbën të emisionin, për Ina të bënë një salë. Do me thonë, Ina eventi u rritë në atë mënyrë, që si kisha planifikun e jetën të emë, se gjithë mund të e di që si kom vlasë në Kosovë, do me thonë, nuk mundesh, ka njerë shumë e fështirë, kur nuk e ki vla, nëse dikan kratë djathë, për mës me të bo da me punëtortë. Po, këtaj. Gjithë mund këptot për kitë pjesë, edhe tani jem të upunu, edhe jem të obogatë në qërëshorë është hapja e salës të eventëve. Në fakt, nuk është një, po janë tri. Për momentin hapët vesh një, se qa që përbrinë... A dënë me bo të ceremonim? Po, pa tjetër. A dënë me naftu? Po, pa tjetër. Kështë që kjo është, do me thonë, kjo është diçka që ka unë se kom pritë, po nëse një mbinë që kur ki njerës mirë edhe vetës, o shkon për pjetë, o me të venë. Adin, kërë bëj krasimin e njerës dhe ose stafit, thonë para me ndo, jam unë më të shkatru, jam unë më nështë me ecë për para të njetën. E unë kom posë fatin se ka qenë spro për mua, ja? Me ndoj që të argohet ajo, vetë gush me i mirë, adin, gjithë mund njën këto tjerët, jam falinderu se shumë që është të bu diqka e matë, diqka e mirë, është të bu më një ambjen të i për të bukur, nuk ka në Kosovë diqka jena të bu na. Këtëm pa modestit, a ne po, kini me pa dhe vetë që, sincerisht, nuk ka në Kosovë salën cilina të e afruna. In, unë falimderej shumë sot, falimderej për kohën, mundësin, hapsiren, edhe për refimin tënë që kur nuk, s'kishe pranu me tonë të drejtë me dojë. Jo, si dhe zeshtë. Para se me mbju këtë emision, nuk isha dash që ti mi adha një mesaj në anë, se aja kam e në po, kam kohën dhe kritike ndërsa, shu që, qka për drejtojsh në anës me krejtë qenjën tënde? Së përdi, shpesoj që se kom rëzit pjesën e babës që e folja, se sështë që kom folë dikon edhe jam mundu mësë me folë, edhe kam shumë qef me pas koma shumë për nanën, po s'kam. Edhe menaj për qitë pjesë i shala më kuptan. Ma shumë, do të veç me më kuptu, unë e di që aja më thëtë vishtimu, kur mi e ti me icë për para, po do me thonë në maj i bëjt 10 vjetë, dhe do me thonë që 10 vjetë ri ma pak me qpisë, se biznesit mërë shumë kohë për më zhvillu, edhe i shala veç më kuptan, edhe nuk më rëzitet kërës jam më të shpia. Inë, unë falendreje bë njërë shumë, kërkoj falje që kom e emocionu, ndështë apo, ndështë është kanë koha dhe momenti duhur për me folje. Falimderit shumë, e vlerësoj shumë se e kom folj edhe kom thonë vështetje dhe më akor, se dhe me thonë me këtë emocion jam kërë, jam punë, jam në emision, por është diçka tjetër ku nuk e thu, adin është pak ma e letë, ku nuk e thu, ama, okej, është emisionit dhe... Do me thonë, kjo është era fundit që fletë? E para dhe fundit. Inë, falim drej shumë edhe të rojë suksese pa fondë. Amin, falim drej shumë edhe të. Atër me se mi të dashur, besoj që ju pëlqeu biseda bashkë me Inën me plot emocione, me plot lot me thonë të drejten.
Ashtu që thash edhe më herët që edhe unë humba gjyshen, kështu që sa ma shumë t'i dojmë njerëzit t'i respektojnë dhe t'i qmojmë, sepse vdekja po i marka njerëzit më të rëndësishëm edhe nuk pikthej ka më mbrapa. Dheri të premë të tjetër, mirë në veqë.